Mungesa e standardeve të plota në tregjet e shitjes së bagtive në qarkun e Korçës ka detyruar shërbimin veterinar të lejojë përkohësisht funksionimin e tregut të çravës, megjithse pak ditë më parë pati një vendim për mbylljen e tij. Sipas përgjegjësit të shërbimit veterinar për qarkun e Korçës Adriatik Skënderasi, tregu i çravës do të funksionojë deri në datën 6 dhjetor, datë kur ai duhet ketë plotësuar të gjitha kushtet dhe standardet e kërkuara nga ligji. Aktualisht janë të mbyllura tregjet e Korçës, Kolonjës dhe ai Proptishtit në Pogradec, dhe çrava është e vetmja mundësi për fermerët për të tregtuar kafshët. Aktualisht sot funksionon vetëm tregu i çravës. Ne paraprakisht morëm një vendim për tregun e çravës që të pezulloshe, mirë po me situatën që pam dhe duke qenë se ai plotëson dhe disa standarde, ja kemi shtyrë dhe dy javë të tjera afatin, do më thënë i bje data 6 dhjetor, që të plotësojë ato kushte që ne i kemi thënë këtyre administratorëve të tregu qërave, në mënyrë që tjetë e mundur që brenda këtyre jave ata të plotësojnë këto standarte. Ndërkohë, çfarë ndodh me tregjet e tjera, të Korçës, të Kolonjës? Ndërkohë, tre tregjet e tjera janë të pezulluara, qoftë tregu i Proptishtit në Pogradec, edhe tregu i Turanit këtu në Korç, po kështu dhe tregu i Kolonjës. Për arsye se ata janë jashtë funksionit të tyre, nuk plotësojnë standardet që e domosdoshme dhe njëkohësisht administrimi që bëhet nuk ka qenë në nivelin e duhur. Skënderasi pranon se ekzistenca e vetëm një tregu për shitjen e bagtive sjell probleme për fermerët, të cilët tashmë në fund vit presin të intensifikojnë tregtinë e kafshëve për shkak të kërkesës më të rritur të tregut. Por ai thotë se nëse tri tregjet e pezulluara janë të gatshme të plotësojnë standardet, shërbimi veterinar është më se i predispozuar që ato të vijojnë normalisht aktivitetin e tyre. Natyrisht do të ketë probleme sepse fshatari ynë në tregu, sidomos ne jemi në prag të fundit të vitit, dhe fshatari ka nevojë atij që atë pjesë të mallit të tij ta shes dhe ta tregtoj në mënyrë që të marrë diçka të ardhur për familjen dhe për veten e tij. Mirë po, problemi është që ky ka qenë i vazhdueshëm, problemi i cili kërkon zgjidhje dhe në qoftë se edhe këto tre tregje i procesojnë këto që kemi thënë, brenda javës tjetër edhe mund të fillojnë funksionin e tyre. Me miratimin dhe hyrjen në fuqi të ligjit të ri për shërbimin veterinar, pritet që tregjet e bagtive të varen direkt nga ky shërbim dhe jo më nga njësitë e qeverisjes vendore, çka do të lehtësojë marrëdhënien mes privatëve dhe këtij shërbimi.